Jo. Se? Jo, po kush ja bëj tjetër, ku shejtani? E ka bo, kam shurë për tesh. Ka pëshur? Kam shurë. Jo, s'bad. Ja, vetëm 4 këtu. Bosa më kam. Qa negativi da kom rëpsh. I vjen not se ka po kriju imazh negativ. Kush bigo? Ai por. Ai mund të jetë shumë djalë i mirë, por lojën e ka zgjuar gabim. Jo, pa dyshim që është djalë i mirë. Për kokën time nuk kam fare dyshim për atë pjesë. Po thjesht po zgjedh lojën e gabuar, e ka shumë keq kështu plak. E kupton, tani nuk mund bësh servilizmin atje plak. Shpeshherë daku njeriu në lojë nxjerr veten e vet. Ha? Shpeshherë njeriu në lojë nxjerr 100% fytyrën e vet. Po atë e di unë. Nxjerr të vërtetën e vet. Çdo kush lere çatot në kuadër të lojës. Ore ti kshu je edhe jashtë. Daku nëse unë jam zi, kam fort unë, nuk kam as kam marrë me unë s'pi kafë me kur njërë. Nëse me mu se s'ki qeni mirë këtu në lojë, si të pikam kafën me ty. Mas një. Ore s'ka ardha si njerë me fol. Po, a ki vore, veç që thot, je djali mirë, thot, je kish shpirtin e mirë. Ore. Për me zbut, pa ka kupton mrapa vërtën. Po pra. Te kur të vije primet të fillojë. Kur vjen primet atëru. Po ta përmeni bukën e gojës. Po e kuptoj se boni shumë gabime tani filloi e rregulloj. Filloi me rregullu pra. Po daku, po përmendja se ky ban kështu si intelektual. Ore, dhe sikur mund të mbajmë në lekët e TikTokut. Pse ty të bëhet qefi që po pra, ligësi jo daku, është ligësi tamam. Pse more duhet me të bëj qefi, duhet me thënë inshallah s'mbyllet se edhe ti duhet hash se ke kalamaj të trik. Pavarësisht unë kam profesionin tim, kupto kam zanatin tim. Se nuk kudo që shkoj si punë macës, hidhe lart me këmbën tokë për shembull. Ashtu është dhe profesioni është një identitet valla. Po zemra ai s'po du me bo krasime po. Ka normali bebi. I klarë vaj lesht. Po e kam ditë shumë këtë pjesë, këtë gjë. Fundja fare unë edhe në TikTok nëse kam qenë aktiv, kam qenë i ndjekur sepse i njëjt për atë fjalën e them troç fare o për Zotin e di sa njerëz. Dagu ashtu shpërthyr rrjeti jashtë dagu. Për çdo person, për çdo situatë që ndodhte, sidoqoftë në për reality show apo dhe sido në për këto emisionet që kështu politike apo aktualiteti apo situata aktuale gjitha me radhë. Njerëzit më dërgonin valla dhe kur ndodhin dhunë në për azile, në për kopshte, më kanë thënë reago. Edhe videot e mia kur merreshin, dërgoheshin në për faqet e mëdha të portaleve. Janë nxjerrë edhe në për lajme. Po kaq tipik basta plakun se kam thjesht TikTokun me vetëm kot, pa lidhje. E disa TikTokers sa ka në Shqipëri sa dush, po secili ka profilin e vet, dikush e ka të flitur. Po sigon si me të ardhmë mirë daku sa ashtu me TikTokun me të lanë pa bukë në gojë, ta kuptove ti? Pa. Sa i lig duhet t'jesh, po sa doli shumë keq. Po jo, ai vetëm se i bëhet qefi që të prit buka gojës, e kupton ti unë. Jo, se kështu pas si mirë daku. Po bëhet. Unë kam shtet artistat të ri, unë kam ndihmu, se kam qenë vetë i ri. Do ta po pra. Artistat të ri. Ku ndërkohë të forma pa krave kështu anë këtej të i bëment. Ka artistë të ri kanë ndihmuar ai për shembull, që është bërë dikush që se di. Vesh nëse kanë mu, jo. Nëse thu për ndaj Flor Mumajesi, hajde de për shembull, apo për ndaj tjetër. Po jo, ça ka ndihmuar? Ta thojë vlla. Ta thoj. Apo thjesht kamuflohet nga fjala artist dhe normale që artistat në përgjithësi ndihmojnë, e kanë shpirtin e mirë. Jam raper unë. E kupton? Jam rapist. Po jo të gjithë sot për sot, jo të gjithë artistat e kanë shpirtin siç e kanë emrin. Jam rapistun me vizion, loli lokan mikrofon, loli framon mikrofon. Mbaroj sfida. More mos filloj me shku me Pastor Bajgat. Jo më dagu. Se s'dim në sa ashora, s'ja kemi idea. S'pa të kur me do në bojnë këshpetet të mu. Mare gonga, thuja kanë dore të me maru punën? Oj, mos filloj me... Mare gongu i luleve tona? Gongu, pse? Sa të shin lullet e 3 orë me mbjell lule? Vore të punë. Me 3 orë kemi mbjell 15 lymë sera, 1 hektare gjys. O plako se ke i den se sa punë e vështirë ishte është bujësia. Kush? Bujësia. Po që thumë da, ka disa vujnë? Për me na silat produkt neve, ka që të mire.